Mira, es de actual, mira. ¿A ti te cantan? Bien, de acuerdo. Yo ya es cable, me ulo, ulo. Ulo. Oye, hay chistes, ¿sabes? Un poco de chistes, ¿verdad? Yo ya sé hablar. Sí, chicos, se me dice, ¿verdad? ¿Vos estás viendo mierda, tú, cabrón? Yo. Mira. Yusho, haydi Yusho. Beje. Ya ya. Haydi, et vi Yusho tu. Ya ya ya. Haydi Yusho haydi. Haydi Yusho. Problemi se ili ya şiri. Haydi Yusho. Ulu la. Haydi tu. Bravo. İli ulu hadi. Ya te da zot el camerista. Mi se ujeta. Şaşır toska da bal karda. Ulu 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 masrin kam ulu. Ya te da na tu. Ajde këtu ti King, ulu këtu. Aja djali, qa djali ka po? Që djali këtë të rojë, ta kesh me jetë. Si kemi ndi? Arsi. Sa vjeqe? 16. Si shkon shkollë? Mirë. Mirë sa? Ajde më sëtare. Êshtë në Tiranë, në shkollë profesionale. Qa po, a, në shkollë profesionale, po qa po studion? Elektronika. Bravo. Po atë, aty e mirë kjo, elektronika. Aty e mirë, këtë tjetë. Po atë, mirë. Ajde. Ta ne, si ma zakonit, jo, një duhan? Jo, nuk më ke për atë punë, po... Po si ma zakonit, dibra këte ka... Po mi ma zakonit e ka dibra, po hajde se ka zakonit tjera dibra. Mirë se u gjeta. Gjyshe të të bidhonit vogën. Mirë se u gjeta. Zuar, zuar, nuk mos o qo, mos o qo, të duhan, të kejim lajse. Zuar, ti, me ujo. Aj, mirë se erda, pra. Gjyshe të gjeta. Zuar, gjyshe të gjeta. Zuar. Ullum shën kam, gëzuar. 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 Shumë falim dhejt. Mirë se erdo. Ullum shën kam. Mirë se u gjeta. Që kemi? Mirë. Si shkëm punët? Mirë ba. Më nëshme blektori, më thënë? Pa, sa punë. Se më më ditët, së më bëjmë. Po, mirë? Kale. Për një co bukë. Nuk kemë se kësë. Në zinë ahë mukë satër. Jo një i kolosal, po mirë. Pa bukë nuk gëllë. Qinë kokë e jo, kam 120. 120 ko. 120 është mirë, 120. Tim të në. Ajë, pa, dhi, dhi. A, dhi. Dhi. Kom një 10 ko këtë dhe mre në fakt, si maj vetëm për efekt pleshtër, si thomi në... si ma zavod. Dhi. Po, në gjela vetën, të një kalamaj t'i këtë. I vetë uvesh me gru. Në qakon, në dhe djeqës. Ku i ke, ndjemët? Fëmijët, ku i ke? Fëmijët ka një kërë shko. Kërë shko. Po shko. Ka arsat për në Tirane. Po mi më në Tirane, për jaku është Tirane, të bëndë rrugë në Harbrit dhe bëhet... Po i shalat në goja. Bëhet si me qenë lagje këtu. Këtu vesh të Skanderbeu ka lëftu dhe ti ke është për herë parë në këtë vend. A, mund të keqen, mos... Për këtë ves, po ta them me Borni. I pari burë shteti që ke pranu të vish ke një fshatar. Më kam shku dhe këtë tjerës. Më flasë këtë zonë, s'ka baba ki ka 25 vjetë, 30 vjetë. Jo, për kemi qenë, ku atje në... kemi qenë në Shkopi? Ne kemi qenë në Qelarë. A, jo, këtu jo. Këtu jo. Dikturi jo. Halal të bëzë zoti. Halal të bëzë zoti. Ju është djavë dhije kjo? Pa. Si ma stari pa në ka... ka shumë dhe kjo. Jo, ma unë i kam durë dhe gjatë, më s'kime në kësa i arri. Po hajde pra një emri se jërë dhe si mas... një se gjithë dhe la. Këllum shenë kam, ndërëvi respektu. Zoti ta bëf marë. Ullum shenë kam gjitha. Ullum shenë kam. Gjitha gjithë e martisë. Prashe gëmëtarja. Po marë, për qa studion kjo e treta? Administrim publik, në vitë tretë. Ku është? Në Durrës. Në Durrës. Që ku është aje vogla, aje me e qata. Një shtatje pleshtë. Gjithë shkomë. Ka shkomë shkomë. Të ju gujenë. Kjo është bukë në mirë. Një vlezë. A, jenë tre vlezën? Po. Kemi një tjetër, po sa... Një tjetër, po atë tjetër është Nelini Mrena, jo. Unë o me shtetit. Kemi 4 vlapën. 4 vlapën në motër. Që sa Zabele ke, sa... Zabele ke. Kemi pak, apo? Se ju... Të pak kemi si një... Tok bujtësore kemi pak, tu e kemi shumë, po nështë asë... Jo, me dhe tok bujtësore ki ven kam jatë, po i mi dalë qimë herë, i mi dalë shumë herash. Shumë herash. Mi da shumë. Jo, atë mjafton, po kuva jo, tje... Jo, jo, me blem, me blem, pra, me blem, me blem, me blem. Po, mi, kalle. Mi, kalle. Ne vujmë vetëm bëjnë qikë për ujva ditës, pak. Se është kanali në... Se kemi sotë sotë. Me deshme ne vojtë orën të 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 të
Po do t'i bëjmë në gjithë kanalet, ne kemi pjesë më të madhe kemi bota, shti kemi... Sot e ka marrë vesht, ta në grike e madhe këtu se kërë t'i konë. Njërzia se sot dhe vishë këtu. Edhe ka pranu, ka thonë, dhe këshë e që këtos ka këtë. Kam pranu, kam bo një kërkes bile në nësë për në projekte për të ujtë në Vadisë. Vedi kanal Vadisë kërko ki borë, ki vend, të buri, shteti. Do t'i bëjmë në gjitha do se kemi të një fazën tjetër. Me poshë ata do t'bëjmë lavidar. Si bora. Kemi më prioritet dhe që ka e të deri tani në disa vende shumë. Inshallah, Zot. Lavidari është për heroj, unë si jam heroj. Jo, jo. I gjatë, po nuk jam heroj. Po të bëjmë vend, ke e meri. Jo, jo. Stemëm. Ne jemi të mas traditës, e kemi t'i bronë. Tani si mas traditës ne kemi i zakon. Ne du më të vejmë i kokë beri këto. Ose është patë si mas traditës, po nuk umë la kjo. Sa po nuk folë vetë me ta? Unë nuk hashëm, mu më lejë të... Êshtë si mas traditës, ma e qëndë ushtë? Mos më ngarko, du më lejë të shiojë këtë dhe më përqejë këtë djadë. Po një gjatë me mu si mas traditës, po të shi... Avash, avash, më lejë se nuk hashëm, unë jam... Po më saj vështë që shenjë të veshë, me burni. A për shenjë po, bjerë, shenjë... A pra, e me urën dhe, se pa urën nuk e pra. Shenjat nuk, kjo është goca? Ja, u takum, u takum, u takum, po ju nuk më pëlqen këtu që gocat i lenin kohë me ulni vetëm burrat. Kjo s'më pëlqen këtu, megji po flasim për traditën tani. Goca... Po më rreth musht? Po pse këtë që është, religioni? Shumë nga fjallë, jetë rëshimtari ma i më lartë. Ore, zëtëni, ti je burizori, po pakte... Ja, po ata ma më lartë, sot. E disi ishe ti? I vdekur... I maru. Pra dhe. Këshu që... E prane më? E gjenë mami. Si të dy kalamaj ka më të vodë litë ma. Po mi për regu, po pse i ndanë qënë i ullë, goza në kom. Nuk shko. Ja, nuk në ndanë dami. Ajde pra, klumë shenë atë kam. Ajde të apim një shëndet. Për grunë, për gotën që ke këtu dhe për dy gotët e tjera. Për qënë të apim, po... Më vonë. Ajde shëndet i juaj. Shëndet të shpirë. Ishtë qëta fëmi me jetë. E vëllat, përnderit. Përnderit shumë. Po sa është vlerë ati kanarit vëtizë? Kemi bo një logari? Sa që kam bo për rejtin, kam bo një logari? Kemi bo i prej. Ta si edhim, po pa tjetër, sa është e vlerë? Ava e shkoj ka 20 milion, që i shkoj të matër. Po gjithë kje tokë, po zhina. Ka i sin hektar tokë. Po da bëjmë që nëkëtar. Do kesh me ri. Dorën këtu, do t'a bëjmë. Për këqip, për... Këtë dhe mbesën? Dorën dhe bëjmë, pra kaj për them. Halo, zot, ma e për më dorën. Ja thash, isha dje a dje në ullë, të rruga ullës. E mdoli një gru aty, ishte me kalamajt, që i kështë dhe ku isha thënë do t'a bëj. Rrugën që lidh ullëzën me rrugën komtare, se ajo rruga të merë. Ne kemi bë... Kemi bë në ullës gogja pun. Erdi kërësit, ashtë hanë, thash, po, tha, kështu që, kjo është projekti? Po, e kam bërë një plaku me ato. E mërëm dhe është një vetë vetë. Êshtë malë të rrëndisht, prej liqenit, prej malit. Êshtë si të rrema i vështirë, dhe rrështë. I vështirë, pa vështirë, dhe që s'ka gjë që s'bërë, të bërë. Po. Pa vështirësia, s'ka shasifu. Po, kjo juve ju ndimon shumë, ha? O, kishë pëto këtë të fshatin, ka i 100 hektar këto këtu. E ke fjallën do të bëjmë, kaj për të. 28 milionës. O, ta është 20, Allah, se të është... Po ti normal, se po të ashtë, ti përtoqe 30, do duke shumë. Nuk prishemi, nuk prishemi. Por a ishtë nuk prishemi. Do të marim, do të bëjmë, bëjmë. E kemi. Do kesh merit? Le, nuk e bëjmë merit a unë, puna është njerëzit punojnë, kaq. Po, edhe i lirë to. Qa mbilë një kërësish këtu? Misër. Gjëmë, fasullë, kopshtë, domatës, pesë, gjithës e mi fshatë, duhet gjithës, se shpërbalot është me të gjenë. Dekord, po, tonë me prodhuj vetëm për vete, dhe për të shqitë. Për për shqitë, nuk në delë, nëse po pulonë. Po në momentin kur vjen ujë rritë, dhe po... A 220 shpiki, ki fshatë, 220 shpiki, fshati valikarë, fshati maj madhë. Po që të zonë, e? Që të jemi realistës, se 100 hektarë, më gëmë pak. Edhe me u bë bashkë me 100 hektarë dhe me... Këtë po të them pra, me 100 hektarë, me u bë bashkë, nuk është gjë vogël. Edhe prodhoni për vete dhe për qitë, pa tjetër. Po delë pasaj, delë, po tjetër. Me hangër 100 hektarë ti këtu, do bosh me gjatë rrënë. Nuk e nga ndo, atë edhe pa. Po s'ka që duhet, mirje. Pa e kemi lanë gjithë sa të tatë. Jo, duhet, duhet, gjykojmë...
edhe kështu me agronom, këshillojmë në Ministrinë e Bujqësisë, ku janë 2-3 kultura që këtu me vërtet mund t'ia vlerë dhe të përqendrohemi këtu. Shem mjell, një pjesë kemi mjell edhe pemtor, kemi shumë mjell. Pak të gjitha ndoshta mall, dart, qeshin, kemi mjell edhe këta. Një mjell edhe pemtor shumë rrush. Mjell edhe pemtor. Ku i çoni mallët? Fushkruj apo? Ja, marr mallët, po nuk kam bërë shumë këtu. Si mjell mjell këtë vit e dosh. Po. Ky ka qenë vit i keq, në prill, nga do të vit i keq, po si i thomi na. Vitet e tjera kanë qenë më të mirë. Po, shitet. Edhe konsumen edhe për vete. Praktikisht, ju beso e dini është ajo pika që bën lëngmollen për shkëpi? Po. A i këtë vit nuk ka mollë. Ska kur kur mollë. Vjen vërda dhe s'ka gjenë mollë, sepse ka prodhon lëst, po edhe për te i sezonit. A i me kontratë që ka lidhë me Austri, si kur të prodhon mirë mollë të dibrës, i duar dhe mollë nga Korça. Dhe ka të garantume në Austri lëngë. Prandaj mirë është që të këshillojmë edhe për 2-3 kultura dhe të rrimë nga to. Po të kesh do loj frutikulturë, është do loj gjojë, ka trek, ka. Unë të thash jetoj me bërtori, unë, personalisht. Thash kam isin 20 kokë, shkemi isin e 30, i unë bëjsin e 10, si e shes, heq, ke parasysh, plus minuset, si e kuptohet ke punë. Unë jetoj, personalisht. Si t'ja t'i shitet, në keqë isin t'i shitet, shitet ishi. Do të flasim në realitet, jo? Ka një thertore duhet rregullojm, se mishi shihet, po na do thertore. Unë i shes ke shtëpia, se unë sun bëj thertore, se nuk jam. Jo, jo, normal që e shet, po aty ku therrem, po them. Po, duhet me shumë i therr thertore. Po, u shite se bie ti ke çaj, ke çaj kiç kiç ti, më lë shkoj thënë shit. Po, po. Shite ta kam vafi, fjala. Po ti. Po tu smaj. Çe smaj apo? E ka gjë shesh, kë dynja. Kam babat hala që punë. I pjesë, edhe thonë jam planetar. Kanë gjithë baba të halak, kanë dërën që. Punë baba? Punë baba, punë orë babë se... Këta me Cristiano Ronaldo. E mra. Aje gotë, se në djali, qështë të dhije për shkollë, unë i fosë si thamin në rathë me lëdhi. Po të këthyn? Ha? Po të këthyn? Po së ta plek më unë, se të në lejtë trisë. Ma i do bodi zoti vete, se po është shkollë profesionale, i a i nuk është në Universitet Kristal. Është shkollë profesionale. Do në sotë, sot po, sot s'ka ku shko. A bra, po së më gjoj i themi ikë? Babi e ka fjallën që ne i bindëm. Ne bindëm fëmijët. Po për momentin. Për momentin po. Masa ne po së bindë në fëmijën e gruja, ko ti maju? Jo, gruja, gruja rëndësi ka ti bindë shti gruës, për gruja ty nuk ka problem. Rrash. A ty është linja. A dhe këzua të mirë. Me minjerët është përmirësu, ku qa situatëm? Përmirësu? Mirë, nuk është të Minjet mala, po ka 31 vjet që bënajti. 31? Po dhe rrogat janë më mirë se shkanë qenë. Dhe shte më mirë se shkanë qenë janë, qa e vëtë beta. Por, që këtë një 600 mil ekshi beta. Po, po, po. Janë më mirë. Pyqin copë fare. Po shepësurë, jenë mërë ta. Ja, ka galeri, shko. Vritu robi, djali e buri i hujt. Mos maj përgjësi, galeri private. Ku i e mërë? Jo, jo në kërështë hu këta. Nga Gjohan unë sistem unë. E merë linat me ca italianë. Se dhe atje Kazan Sadushka, që mboj një reportaj të ndyrë për bulqizm me filmimet vjetra, me fëmijët që turëshin për të mbledhë kronë, që faktikisht sot nuk është më nga si fenomen. Ka raste sporadike, për së është më. I përhapur, si që ka shenë. Po, po ishi filmimet vjetra, mu. E vërtet. Edhe nëzirin atje, ja Shqipëria, tur një të merë. Të vraf mitë, të pre. Të merë. Të vraf, të pre. Qa të thush? Qa të thush? Po ti do ashtë një qika, ja, po do pëshovesh mu? Mjerë, se sa më mjerë. Këtu jam, mos këmë rakë. Po një atë një ka shumë e mjerë. Djalë dhe jazë. Djalë dhe jazë shumë mjerë, djalë O, e këmë do të e. Po këtë ara, ta në rrema, po do një venë me gjakë shumë. Jo, më vëllë se nuk është drekt është, rakia më regullësh, pak është abërë. Po në gjodë e shtemë këshonë, në të shëtë si fshatë, si mas takoni të rëditë, si mas venë. Ato që shovin, ato që më shovin televizor, më të që a thona po jo, po ju ha bukën e gjithë vitit, po ju merë shpirti, janë, po janë komplet, më nuk dinë që bëhë, nuk kuptojnë. Unë nuk merëm ato punë, këm telefon, nuk më rëmato unë. Jo, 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 po e them jo, sepse kujtojnë se në fshat këtu po vdesin gjithë njerëzit, nërkohë që në fshat
kush punon veten e ka të garantume edhe fëmijët i mban. Edhe çike ka. Mos më shkel syrin mua i çike ke, po atë diun i ke dhe çike ka, por pse mund thu me 120 kërdhi i çike ke anash. S'kam krah punë, s'kam krah punë, këta nuk fejtë gjani. Ku ti gjesh krahët e punës? Krahët e punës i ikin lujnë loto. Ku ti gjesh? E vërtet. I ken loto krahët e punës. E vërtet. Po. Se u mësun, o bab, mje blekët i, bët patën ti i pas këtë mirë, ta. Pa i vogit halas, e bo më të... Pa në partit të fërë. Ti me të jeti. Me të jeti. Me pëtë në pëtë në pëtë. Jo me lepët në pëtë në pëtë, nuk kemi arë për këtë pundit, po është i vogit, këtë nuk voton akoma. Me këtë jemë, me këtë jemë në futbol. Me mesi e verona një. Nuk e ndjek futbollin. Ja, ja, ja. Këqëra atë fare. Jo, pra pun po nuk e ndjek fare. Mirë, jo, tani mos e bëj kështu se futbolli nuk është ndonjë gjë e keqe, po tani ndjekin njerëz. Jo, fëmijët e mi nuk dalin. Jo. Si jam çik diktator në familje. Ku nuk dizen power? Na? Power motra. Nuk çojë në dia si çelë. Le të gjojë. Po çfarë sporti bëj? A bë as sport? Ciklizmi. Po mirë. E praktikon dhe veten çik? Po, shumë mirë. Ata kemi bler, ma bishkillen se shërët, po. Ata kemi bler, realitet. Po ti e në vit dytë? Po, djekësën? Po, pak. Në vit parë e në Shkodrë. Po ju ku jeni? Minja. E da që jeni. Në të tipë në minja. Kompanija. Aha. Po ajo shkolla, ajo shkolla profesionale ju hapë, si e cënë ajo? Vazhdo me. Mirë? Mirë, a? Po ka të rinjë që shkojnë ka? Po e plata mos. Hajde kënë në. Se u bëj periud boshë dhe s'kishtë mos, dite mo njeri as zanat, as drejt. Shem bëllë për fërë. Me problem e vetëm kretarë, ja. Sot i kretarë ke po. Urdro? Ashtë me problem, këtë si ti thush djali tim, shko ma shkollë. Se u kom qeni kum parë ca galeri. Unë nuk mund t'i them djali shko galeri. Jo gjeshin një, no? Zoti, dhe potet, mësot, mi më mësot, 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 nuk mund t'i thosh djali shko galeri nesër. Dhe jam ba skandal. Ja, sikuri jetë. Sikuri jetë, ma. Jetë. U ma mini them djali, të më thujnë djali kam. Ma mini them shkesh me dhi, me dhi. Dakor, dakor, po faktikisht, mund t'a dëshpojnë dhe vetë ta që nga i parën siguri sot është shumë më ndryshë se shka qenë. Po, ma mirë. Po. Po ke privati, është tepër të shtirë fëmija. Firmë që ka investuar, shumë. Është bëgë gjëra për përmirësim, po ishte, po ishte të mërë, ma du ishte sigur ishte në fut mit, mit mrena dhe... Në ardhën e kësaj kompanie ka ndëshur që... Investimin pusë i dha frymarja dhe 20 vjetë, 25 vjetë, që këtu rëzikon dhe të... Edhe kualifikimi, ndalon pak sepse shpesh ndodhshin edhe nga pak ujdesia dhe nga pak dituria, disa gjëra. Po, në që në një farë mënyre edhe edukimi profesional që po jetë ndikon pozitivisht të aspekt. Në që të drejtim, firma jonë ka ndëshur që dhe Hajde pra gjuaj. Gjuaj lërë. Hajde gjuaj. Hajde për vlezrit pra. Panem dhe gjithashtu zotit për vlezrit. Zuar. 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 Zuar që ofshin. Ullu po pëse që është në komë. Ullu. Pëse që është në komë. Gëzu të akshë. Sa që më është mërë apë ditë anë ditë? Në vitë, sa litra vitë? Sa dush? 50 litra, që më është i mirë në darkë? I morë në darkë. Në darkë, kodhën 50 litra si ma sakonë, që ti mirë? Po këmë shumë, këmë 50 litra. Qa e bënë? Djallë. Atë peru djallë? Djallë. Në shdo kohë se s'ka. A vine dhe në tua, po ke... Jo, a vine dhe në dhe në shpi. Këto. Kam pas. Mi bim kova, para, i mushë dhe i mushë. Jo, jo, në pazar nuk këmë darë. Jam pazar, jam. E ti, se nuk jam të pamushme. Se keni shumë mentalitetin e tregut, po kemi pak lartë. Jo, është pak edhe mënyra se si jeni mësu, po duhet të filloni të organizohet. Jam të pamushme. Po djathin që e për pasat? Djathin e shest. E shest, e? E shest, ja. Djathin e shit. Ku e shet, tu? Vine e morin këtu. Kështë pëja verë. Kështë pëja. Te përësit i kove, përësit 5 kila, 10 ki, 15 ki, të të bëma mushma kove më dhe. Së në pazar, zi, treksi, thome, se s'kam me kushte. Se duhet masinat për nga rëgjë t'ja dhe shëshët. Unë kam me ne i kalë. Po vinë të e marën? Po, pa të shumë, se kërë unë afrë. Vinë të dyqaneve, apo vinë edhe një... Persona, su individ. Edhe dyqanet, pa me t'i samë të sënë mërë mina, se edhe unë falë. E, edhe unë pa lekë. E du në lirë, ato unë lirë su në apë. E keni bërë akim vetë, ato? Po. Se ju... Një vetë. Kanat i keni? Një vetë. Po, ku shë bërë akim? Që e kërë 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 thane? Po, thane. Thane? Ja, kja akumë. Akumë. Ja, akumë. Kja akumë.
Komo te kezi dy herë? Pa. Se... Ka sa i më dhe jemë, ku e diti këtë punë? Pa, ka lepë këtë jetë? Ka pyra këtë për gjithë? Gratë kanë shumë, e zona që ka thana më shumë. Po kanë pas. Një problem që gratë e provojë rakinë dhe burat e pinë. Pa, pa. Që që thanat, do të shasim të bëjmë lëngje më shumë, e këshu që ta... Kështë, kryetar, shkeje pak që ata me të urë shumë rakë. A, më të për shenjë, mu më më fudeni. Më të për shenjë, a e vun për shenjë. Po duhet prek pak ajo. A të të një majhë. Duhet prek pak ajo. Ku shof to, ku shof... Kjo është buka ndorë... Që të më vërtetën, ku shof to... Tradicionale. Ku shof to kokat e qingjave më kujtonë ata, balistët. Hapet është e tashti, i dajmë ato fjallet, nuk kemi... Se kemi jashtë barë për balë, ke pranu marë, ke i fshatarë, sot, hapet se... Një jo. Të mori shpesht, e? Hapet një bajon. Me dorë. O, me dorë të lumë. Shatë. E të lumë të... Or no. Të shtek e pasi burët. Tu u tregove burë, se dhe të shti? Mirë. Këtë të mishë, marë, shpjes a këtë të mishë. Kajtë. Ta që mos në ngarko, në aleta që ta kalem, se këtë djathë i gjeja kryeve, mos në ngarko. Marë me në tjë, këtë të mishë. Dhe dhe tjë, në ka. Rovë, jebi qik dhe këti, se dhe këtë... Pa le, marë të shëmë. Në dhe shishë në orë. Në ujnë të pishëm që jeni? Mirë. Mirë jeni? Ujtë pishëm kemi vënë. Pas. Në ka fabrizuaj kretar i ri që kemi vënë tani. Dhe e në ka bëjë sëllë, se në realisht. Defter alla. Ujtë pishëm kemi vënë ka. Ka. Parenë. Të shte jo gjithë kur se mund të në kodë dikush, këtu ka bëjë kuj sëllë si vi, ujtë pishëm kemi pas. Regull. Po me kanalizime dureve të zezë? Pra ta më në pëllësimi skandarë. Êshtë skandarë gjithë zona? Gjithë zona, ty jemi më të dobet. Unë për vete e kam largu, si në thanë, se e kam që shine sa metrën me tukë. Ma ti prap e hedhë diku që prap... Jo, jo, unë po, me e për ka dalë e tjetëri e ka qukë të në asfaltë. Po, bra, së është zgjidhe, vetëm se e një qëtë. Edhe me logikë. Êshtë probleme, e, po të... Po. Ashi puna do punë, do kohë, do durim, nuk bëhen gjitha për jerë, këtu u lanë gjonat në shpënduri. Jo, po t'ja me që njështë. Edhe o burat gjithë kusht kapit, qatë kapit, edhe u bëhë copë. U bëhëm t'ju copë, edhe shku e bjerë. Për armarë, me njëni tjetër. Po gjëja më e rëndë, nuk janë asë rrugët, asë ujët, gjëja më e rëndë janë që u lanë rrugëve rinia. Mi. Jepi fuzin për shkolla kot, jepi diploma kot. A i zdi me shkujt emrin? A i zdi me shkujt emrin? Pa ndrisht, kam su pak ati shkollë, se ju keni shumë hapsira për shkullu turizmi. A i me në informatik, shkullishtën. Shishën në bërë, në bërë shishën në bërë. A i sa e ka njësë. Mirë. Rënë ishtë. Edhe ki 4 vjeçar që ka kalu, këtu kemi pas përmisimin. Jo gjithka, jo nuk e kemi rritë kulmit. Po qëfar kulmi më, kulmi është larkë shumë? Po pra, si, kulmi është larkë, po, rruga është dura. Rruga është dura, edhe duhet të hesish aty ku hes gjithë njërzimi. Edhe këti, që më njëti? Gotë. Kuru pranove në shkollë, ishte dhe konkursa, po pranim një? Ja, fitur. Ne kishte ale mesatare. Po ti ku studion? Unë jam në vitin 3, bachelor në Durrës për administrim publik. Fakulteti shkencave politike. Ka vit në fakultet. Diplomon të vit. Faleminderit. Pra ta kam fituar i bursë pra ti. Ma ka dhënë bashkia. Sa si jesëm tani mua si jemi. Po ta fituar me zotin e vet. Jo bursën ma dha bashkia. Po bëhet me zotin po. Je sundën e mirë. Për këtë, për këtë ende s'ma ka dhënë dorën për kushtin, për gjallë. Edhe për studentë, të mirë, por edhe është ndaj disa kriterëve për invalidin e fundit. E në madhasi, madha. Por ai ishte ka marrë gjithë. Sa për këtë djalin s'u kanë dhënë asgjë. Kujdoja dali vet. Bursë më kmadhan këto. Nuk më ka dhënë. Po pse se dhana po punë atyre. Ti shohim pat. Po shihim pra. Po thashë la. Pa shka thone i mali, që ke fëll paja një dy jash ke dalë në televizor dhe ke vun 11 pika për invalidit për këtë bursa. Pa shka thone i mali, që shtu kanë thanë, që unë
Ja marr burs plot jetë gjysëm, se kështu ke e thanë atë në televizor dhe... Ta i ndajnë gjysëm, ta... Po mu, gjysëm për zotë në prata, gjysëm a ka marrë. Sta e për këllë zotë. Unë e ka marrë të dy vite, e ka marrë, po e ka marrë gjysë burs. E ndajnë gjysëm. Po këmë e ke marrë gjysëm për dhe... Mami, mama, mama! Po këmë, që ke ti më? Që ke ti më, Spiderman, me jam e Spiderman, me janë gjitha. Arbitri gjyshi. Po telefonat i ka qef telefonat? Ha, i preke? Vdes, në? A, ty. Ha, telefonin. Vetëm aty, po nuk kemi në qik internet, ta një lakajit internetit, të përndryshe, nuk ndje heshim. A, ty. Në gjitur. Dhe pak të librat. Dhe pak të librat. Kë ka personajët të kërësor që ka qef? Spiderman? Spiderman-in e kemi të parën, edhe dorën, të kukuat kemi dorën atë. Po mashën e ka mashën kjo, po se ka? Jo, nuk e duam atë, ne duam vetëm në Spiderman-in, dorën, në qik Tomi Gjerin, po më shumë këto. Tomi Gjerin le, se ka ko për Tomi Gjerin. Jo, ato shikojnë të rritur. Ne jemi në kopë shtuaj. Ate, zotirama, lëngëshin kam, njërë jo ma indaruje. Më i gjati e sigur, t'inderum, pasaj gëzuar. Më thash me inderum, jo. Gëzuar. Në jo më i lartë që ke pranu, dëvishësat. Halal t'a po zotit. Zotit t'a bafë marë. Shumë parim dhe. Kjo urë, dhuratë, si thëmi, për zotit. Po sa keni këshu një brembesa? Vetëm këtë këmë. Ty është vetëm për mundarë? Jo, është edhe mbesa, një nipë dhe një mbesa. Edhe një mbesa kam të motërës atje. Kam edhe një tiran një gotë, po e s'ka, se ka pas pak gotës në sfejnë. Po këshu si vlazëri sa fmi keni, gjithse? Kemi sa të dushë. Kemi sa të dushë. Shumë me e ati, keni vaj, tre në rjetë. Katër vaj, dy kamon, dy këpaki, tre kaj. Një mëdhjet. Edhe motra një? Mu një mëdhjet ndollet. A, edhe motra një të mëdhjet. Në rejë, dë mëdhjet është numëri mirë. Kjo është e, ka strajqë, kjo është trashgjimtari i erë. Në në gjallë një shketë, se i vjetër. Se jeta... është në kazëm ka qëtë. Zotë e ka parë, ka punu gjitha të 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 Ma se bëjë këshu se kur të shkojsh ti pasaj do të duke më pak. Jo, unë të shkoj, unë të rrinë më shtate, ja ta e planaj, unë. Që? Mas, ne? Breziri, ja. Breziri. Që? Ma, me kemi marru, në. A shu të? Ikëme? Me kemi marru, ma sula. Na, me më parë, a i ka pasan të bukë me isre, ajot ma. Ajot ma? Ajot ma, shtë të vërë ba den. Ja, ja, në shqitë në të vërë zi plus, ajot ma. Me i libar. A të zuar? Sa vjallës mjera? Zuar i lërë, si jemi lërë, ka? Zuar, zuar. Gjefshat mjera. Mos u merë me të punë, se zdo hamë më të qizërë. Nuk thash ty, nuk thash ty, nuk t'japë ma. Nuk thash pjesë nuk të një qëtë këtë mjera. Po nëna të marë mali, po këtë bukër në dorë, që e bërë të qafër t'i ka. Se kjo është gjithë marë në buka që bështë më përparë tradicionale, tipike e zonës. Për ma ta ka qenë rrit, burot e parë. Edhe është e ëmbër. Bë mos u mundoni pëse ullu mu? Ullu mos u shqetëso, jemi më regull, nuk kemi... Do i ku e kemi të që të shkëm burel? Në klos, fillimisht. Në klos. Kemi unë nazë në klosit, pëse shkëm komësi, pëse në burel. Ti ju falenderojmë ne, se kemi rrugë për të dojë. Ti falenderojmë, po... A shi lehe dhe shi projektin e mora, pa, mua bedin e bëmë... Po, të me thotë edhe i las tjetër. Fthue. Kemi gjatë Tomin që aty edhe... No, jo Tomla jo, se Tomla pësaj është si ashe gjithë e... Po, të shë kemi bëhe burë... Ta skanover Tomla, për ne rojnë shumë. Shire, për ne shumë, nuk hanë Tomla këta, për ne rojnë shumë. Ne me Tomla do rojnë shumë pak. Se më ne Mos e brit menin se nuk i havën për mëndët, ajde gëzuar. Shumë falinderit, të jeni mirë. Qëpës në shumë mirë, më gjithë familjë. Zuar. Detyra t'i ndam, unë kam vaditjen. Po bënë ata. Po ja du t'a bëjmë, i kërë pundëshi. Unë kam vaditjen, ti ke qëmurin e gocën. Falinderit, më gjithë të otë.
Edhe bravo të qoftë që janë me shkolle, me të gjitha dhe shkolle profesionale është gjë e mirë shumë. Pa shkolle, s'ka pas atë hitë, po jo kohë. Jo, ka pa ka shkolle, shkolle. Se ka dhe nga ato me diploma kotë. A me diploma kotë, jo, sa ato i marrin me lekë, ato s'ka është, nuk shkën ato punë. I goja punë. Ka marrë me djerës. Shumë faleminderit. Nuk e shku në të gotë ti? Zonjë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, klumshin kamt. Shumë respekte. Qëfshin derujen respektu. Gjyshon. Respektu, klumshin kamt. Shumë respekte, gjyshon. Faleminderit. Shumë respekte. Shumë faleminderit.